Flasi më hapur shkëlqim, si ka qenë bashkëtesa jote me atë grua? Po, të them tani 7-8 vjet na normale, po më pas shkatoi dhe diçka. Filloi doli nga shina, po nuk ka imagjinon, nuk kam verifikuar shumë gjëra, ka valë shtëpisë gjëra shtëpi, në krau tjetër. Filluan u zbuluan klasi, më tonë. Unë I kam gjetë edhe një libër atje të shkruan në ato budallëqe që edhe kur e kam lexuar, po e vendosa prapë te vendi, atë që ishte shkruar dhe më erdhi rënë atë që lexova. Erdhi nuk ta them dot. Unë ja kam thënë si bëneva më shtypje, po detaj. Se kishte fare problem nuk. Edhe unë do bëj që atua më tha, mua ti s'kesh më bën gjë. Si s'kam që të bëjë. Edhe I dhanë edhe një vit urdhër mbrojtje. Pa prekur me dorë, pa imagjinohun që kush janë. Por në momentin që ajo është pajisur me një urdhër mbrojtje nga gjykata, diçka ka ndodhur. Jo çik, asnjë logji. Për atë të garantoj. Po ai që shoqëroi, polici që shoqëroi kishte lidhje me atë. Edhe gjykata besoi atë. Kur themi kishte Jo mua që thashtë vërtet. Kur themi kishte lidhje, çfarë lidhje kishte ajo me policin? Lidhje intime. Mami jonë vjen mes natës në shtëpi. Më vjen kur vajza e vogël më ka thënë baba. Më thoshte babi ka duhet të rimedi se s'më lën më bërtas. Se I bërtisë edhe e motra, më thonë se edhe motra sa I shtëpi si nënë e vet. Mos e them më keq akoma. Ja të vërteta. Ti ke merakun se vajza mos marri në një rrugë të keqe? Po, jam I garantuar për me ty. Shumë. Më kanë bërë bukë në atë ranë. Mos haro, ajo është vajza jote. Më dhenë shpiti tani, nuk ti njash, nuk e mohoj kur, po vajze babi, je vogël akoma që të gjykosh ti mua dhe mami. Po do vi ora, edhe dita dhe do dalje vërteta se kush e ka fare. Në një letër, ma kështë shtuar vajza, e ka më quar dhe në gjykata të letrën, edhe dhe psikologja që na mori në pyetje, babi me dashur, të dua shumë, edhe 100 vjeç të bësh një datlindje, që kisha datlindje unë, edhe unë të ti që kam bab të mirë, sa e të rëzërës qo për sëri. Ka marrë malli për vajzat. Shumë, s'ka natë që nuk e shkojnë në gjuhë. Edhe tani që flas, më bëhet trupi nuk s'di çfarë ato.